Qytetarët bulgarë u janë drejtuar kutive të votimit për zgjedhjet e tyre të gjashta parlamentare në 3 vjet, por analistët thonë se votimi nuk ka gjasa të jap një qeveri të qëndrueshme që mund t'i jap fund destabilitetit të zgjatur politik dhe të zhbllokojë reformat ekonomike. Bulgaria, që konsiderohet si antari më i varfër i Bashkimit Evropian, është përballur me qeveri të paqëndrueshme që nga protestat kundër korrupsionit në vitin 2020, me një seri zgjedhjesh që prodhuan koalicione të lëkundshme që u shkatorruan me shpejtësi. Sondazhet e fundit të opinionit sugjerojnë se asnjë parti nuk do të fitojë shumicën, duke krijuar terrenin për një raund të ri bisedimesh për koalicionin pasi të kenë përfunduar votimet. Zgjedhjet e së dielës u shkaktuan nga kolapsi në muajin mars i një koalicioni që përfshin Partinë e Qendrës së Djathtë GERB dhe Partinë Reformiste Ne Vazhdojmë Ndryshimin. Sondazhi i fundit i Gallup e vendos Partinë GERB përpara me 25.9% të votave, e ndjekur nga tre parti në një gardë të ngushtë për vendin e dytë.